Unë trajtoj djalin që 4 vjetë, që tash i bëj, i kom bo 4 vjetë që i djalin, po ankesat e të mijat janë që nuk i ka trajtu djalin që dohet. Gjithmonë me praktikante, edhe dufke mi thonë, se ti s'po mirë është me djallë tamin, se këti muson më kalzan. Unë e di punë të mija, javë kalzoj qëtë punë që ka unë e bëj, javë kalzoj praktikantëve këto e bojnë. Nuk jem veç unë e prindi që janë kona për ta, edhe nuk u nalet ai kur me bisedore e fëmijës, mirë është, edhe del. Kur nuk hin me fëmijë tamin me nejtë në sanë që e ka për detyrë, që 4 vite unë që ato që e trajtoj djalin, kur njëherë nuk u nalë, mu mirë me djallë tamin në çfarë problemi i ka, qysha, jo kur su mirë heqë. Ajo thot se e kupton që fëmia i saj ka pasur probleme specifike për trajtim, çka mund të ketë ndikuar edhe në sukses. Megjithatë, thot se do donte që logopedi Fazliu të merrej direkt me të. Po ose në çdo ka rasti që fëmijët e tjerë atë në kryshin o pavarësisht ma shpejt, në 4 vjetë u bo. Ai nuk është fëmija jem, unë këto e kuptoj, se fëmija jem ka probleme ma të rana se një fëmijë që belbëzon, apo që s'u thot të shkronja, unë këto e kuptoj, ama ai nuk u mirë kur me fëmijët e. Po, ai ka shku në pushim, nuk ka tregu heq. Shumë herë. Më bash ma që ty qitë vitin e fundit, ai nuk u ka gati heq, vetë në pushim. Unë u enë qa, veshat e logopedia jo sashtë. E kom pa në kafe, e kom pa tira spitale. S'pe di cili rast është, veç është e pamundun. Jo për 4 vite. Po 3 ditë me ardhë pa u marë unë me ta. është e pamundun, nuk ekziston ajo mundësi. Absolut nuk ekziston ajo mundësi kur heq. Por ajo nuk ishte prindi vetëm që kishte ankesa. Pretendimet e këtij prindi si dhe të stazhierëve i mbështet edhe një ankesë tjetër. Më 19 maj 2024, nga një prind ishte drejtuar kjo ankesë. Jam nana e B. Kom një lutje për ju t'ja ndëroni vajzës sime logopedin. Nuk më pëlqen që ka një të kalume që s'ka pas sjelljet e mira me një fëmijë me autizëm. Nuk më pëlqej qasja e atij qysh orën e parë që ishte prezent me vajzën. Vetëm 5 minuta qëndroi në orë e vazhdua me student. Nuk provoj fare me qetësu vajzën që bani sjellje normale për një fëmijë me zhvillim brapa në orën e parë. Të çaj, të refuzoj, të bashkëpunoj. Në një rast tjetër, prindi gjithashtu ishte ankuar për Fazliun. Për arsyet e tij private, nuk ka mbajtur rregullisht seancat me djalin ton. Në shumë raste, seancat janë mbajtur nga praktikantet dhe jo nga vetë logopedi. Ankesë kishte bërë edhe një prind tjetër, duke thënë se nuk ka parë përmirësim tek fëmia. Unë si ne nuk po shoh sukses te djali im. Arsyeja është se aty po bëhet ndërrimi i terapistëve. Kjo po ndikon negativ tek H.